36 vjeçare shqiptare Elona Kaleshi e arrestuar për vrasjen e dy fish të bashkëshortëve Shpëtim dhe Teuta Pasho, duhet të qëndrojë në burg. Është ky vendimi i fundit i gjykatës së Firenzës, bërë publik ditën e sotme në mediat italiane. Ajo dyshohet se kreu vrasjen me paramendim, duke konfirmuar edhe njëherë faktin se lirimi i saj përbën rrezik shoqëror dhe ekziston mundësia që ajo të përsërisë krimet. Në çdo rast të favorshëm, ne nënvizojnë gjyqtarët, Kalesha mashtrojnë deklaratat e saj në lidhje me hetimet mbi zhdukjen e dy bashkëshortëve, prindër të ishtë të dashuri Taulant Pasho. Po ashtu, ata theksuan se ekziston një rrezik i madh i largimit të gruas nga vendi, e cila ka mbajtur lidhje të forta në vendin e saj të origjinës. Gjyqtarët në shqyrtim vërejnë se si Elona që nga fillimi u përpoq të hiqte dyshimet nga vetja, duke thënë shumë gënjeshtra të reja dhe të vjetra. Në përgjime të bëra publike pas arrestimit të saj, ajo mundua të akuzonte të birin e çiftit Pasho, duke thënë se ai ishte tetë i dhunshëm për faktin se ai mori ata dhe i tërheqi zvarr me skuter. Për këto arsye, mbajtja e saj në paraburgim është masa më e përshtatshme. Nën hetim janë gjithashtu edhe Denis Kalesha, vllai i vogël i Elonës, dhe ishi dashuri Taulant Pasho, i biri çiftit të ndjerë shqiptar. Çifti Teuta dhe Shpëtim Pasho u gjetën të coptuar në Itali në 4 valigje, 5 vite pas zhdukjes. Që prej nëntorit të vitit 2015 që përkon edhe me kohën kur dolin nga burgu djali i tyre, nga ata nuk u mor vesh asnjë lajm. Ata u gjetën pranë burgut në Soliçano në 10 orë të vitit të kaluar.